Tanke e bulldozer të blinduar izraelit hyn brenda Gazës. Por kjo operacion ushtarak i shkurtër gjatë mesnatës së ëndë, sipas tyre po bëhet para një pushtimi toplotoksor, që për qëllim ka të pastrojë terrenin nga mbrojtja e Hamasit. Forcat tona vranë terroristët dhe shkatruan infrastrukturën e Hamasit në Brez. Inkursioni është pjesë e përgatitjeve tona për fazat e ardhshme të luftës. Kjo operacion ka ndryshuar edhe numrin e viktimave, ndërka që tha se siguruan dhëna të tjera, që rritën edhe shifrën e pengjeve, që pombahen nga grupi militant. Deri më tani kemi njoftuar familjet e 309 ushtarve të rënd dhe 224 pengjeve. Ky numër për fat të keq është përditësuar dhe rishikuar në përputhje me inteligjencën që disponojmë. Këto veprime ushtarake të intensifikuara po bëhen derisa edhe forcat ajrore nuk po ndalin sulmet nga qielli. Për pasoj, numri viktimave në anën palestineze ka rritur në 6500. Por, sulmet e kolonëve izraelit që lënë të vrarë brenda një nate 100 palestinez i dënoi jashtë për presidenti amerikan Joe Biden. Unë vazhdoj të jemi alarmuar për kolonët ekstremist që sulmojnë palestinezët në bregun perëndimor. Kjo është si të hedhësh benzin në zjarë. Kjo ishte një marveshje. Marveshja o arrit dhe ata po sulmojnë palestinezët në vendet ku ata kanë të drejt të jenë. Ata duhet të mbajnë përgjegjësi për këtë dhe kjo duhet të ndalet tani. Biden tha se po angazhohet maksimalisht me shtetet arabe që problemin e këtij konflikti të gjatë ta zgjidhë një herë për gjithmonë, duke nisur bisedimet e paqes me dy shtete. Joint projects.